Ajo është karën pre e dhunës seksuale nga edukatorët e saj në shkinë e fëmijës. Kodër, me sa jam informuar dhe tani, por më vonë... E një sjelljet ullët, pa dignitet, kriminale, dhe të papranueshme të një punonjësi policie i cili do të duhet që të mbrohet para ligjit. Ndoshta ka ardhur koha të mendojmë për të rishikuar në thelb qasjen tonë në drejtim të mbrojtjes së viktimave të mundshme të dhunës seksuale, kryesisht të fëmijëve, të fëmiturve, duke shtuar penalitetet në tërësi, por sidomos duhen shtuar shumë fishuar, quar në ekstrem penalitetet për kujdestarët, sepse me sa shohim dëmin dhe gjëmën në shpesh raste na ka ardhur prej atyre që janë prej rojeve, prej kujdestarëve, prej atyre që zëvendësojnë prindrit. Në kjo është për të ardhur keq, sigurisht që nuk është thjesht çështje e ligjit, nuk është çështje thjesht e masave penale, është një çështje sensibilizimi shoqëror, ne na duhet të reflektojmë thellë si shoqëri për të distancuar ndaj këtyre rasteve, për të forcuar frontin e bashkëpunimit qytetar në mënyrë që kjo kategori personash që nuk e meritojnë ndoshta dhe emrin e njerëzit të mund të kufizohet, të izolohet dhe të bëhet e padëmshme. Do ndryshuar filtrat e pritjes në polici, me qënë se nga 2015 në 2020 në flasim për 5 vite, kam këtu parasysh filtrat edhe të kontrolit të atyre që nuk i pranojnë tila denoncime? Po nuk mund t'ju them në gjë, sepse për rastin për që flasim, nuk besoj që kemi nga 15-18 metë në kemi pas në dinamik tjetër. Me gjithë dhe nemi thjesht kemi reaguar pas sinjalit parë, nuk i dim detajet, do duhet që të kërkojmë detajet dhe të marrim masat, pa tjetër që do të marrim gjitha masat që janë nevojshme. E thashe të herë, ne duhet dhe do të marrim masat forta, sidomos ndaj atyre që kanë detyrën e shenjtë të kujdesin për këta njerëz, sepse për fat të keq e përsisht duket se shpesh herë rreziku vjen nga ata që janë të caktuar për të bërë rojen, për të bërë prindin, për të bërë kujdestarin. Ka vendonjë vdekje? Nuk është një çështje e stër diskutuar, dënimi me vdekje në Shqipëri është i vdekur. Në kuptimin i vdekur dhe i pa kthyeshëm, sepse nuk është ky mekanizmi. Mekanizmi është parandalimi, sensibilizimi, dënimi i merituar, por vdekja nuk është zgjidhje. Shtetin përgjithësi, shtetet në Europë kanë adoptuar prej kohësh formulën që shteti nuk kthehet në krye kriminali më të madh për të vrarë. Zoti ministri, janë rreth 8 vite në raste abuzimesh, megjithatë tashmë janë thuajse të gjithë që janë të liruar nga burgu me një rrezik potencial, sepse janë disa gjëra të cilat nuk mund të kontrollohen, një persona të cilat kanë probleme të tilla sigurisht që mund të vazhdojnë. Ka një kontroll për këta persona? Qofshin e dyshuar, qofshin edhe ne po punojmë intensivisht këto ditë dhe këto orë që flasim për të zhvilluar një instrument të ri, i cili do të trajtoj këtë fenomen të dhunës, sidomos në familje dhe dhunës ndaj të miturve, për të gjetur rrugë të reja, duke besuar që ka nevojë për të zhvilluar instrumenta të rinj këtë punë, duke ndërtuar struktura të cilat do të mund të bëjnë bashkë energjitë e shumë aktorëve, policisë, shkollës, shëndetësisë, institucioneve të kujdesit social, shoqërisë civile, të gjithë aktorëve shoqërorë, në mënyrë që kjo çështje të merret në kontroll më të fortë. Dhe besoj që shpejt do të kemi edhe zhvillime të reja në sa i përket krijimit të instrumentave të rinj. Por ajo që ka rëndësi në thelb është krijimi i klimës së lirisë për të denoncuar. Është shumë e rëndësishme që ne të krijojmë liri për të denoncuar njerëzve. Dhe këtu gjej vend për të bërë thirrje edhe medias që ta mos stacionojmë këtë lirinë e denoncimit, për arsye se shpesh herë njerëzit i druhen denoncimit edhe për shkak të mediatizimit të gjërë të rasteve, dhe shpesh herë viktimat e mundshme ose viktimat reale hezitojnë, sepse i druhen fakti që gjithçka që do të flasin, me këdo që do të flasin, do të dalin në media, do të artikulohet 100 herë, 100.000 herë, e kështu me radhë. I kam ndjekur me trishtim këto ditë rastet, njoftimet për, ose lajmet e pa fundme, për një rast shfrytëzim prostitucioni diku në Shqipërinë qendrore, ku në mënyrë të habitshme
pasqyrohen të gjitha dialogjet e dosjes së prokurisë në media me një precizion pervers, njëherë do thosha, të gjitha detajeve, të gjitha dialogjeve, të gjitha SMS-ëve. E do thosha për ta mbyllur këtë pyetje se ndoshta nuk është kohë për të folur më gjatë për këtë. Është shumë e rëndësishme që edhe këtu gjej rastin miqësisht ti bëj thirrje medias që të mundohet ti ruaj nga publiciteti dhe nga drita e projektorëve dhe nga mikrofonët rastet dhe detajet e rasteve për arsye se kështu i frenojmë viktimat për të denoncuar. Është shumë e rëndësishme që ne të inkurajojmë, të gjejmë mënyrë sa më konfidente, sa më diskrete në mënyrë që të bëhet denoncimi. Pa denoncim nuk ka reagim, nuk mund të ketë reagim. E fundi, zotin, se po dështon Ofeleja duke qenë se SPAK-u po thuaj se po heq një pjesë të madhe të sekuestrove të atyre? Jo, përkundrazi, është pikërisht SPAK-u e ka marrë këtë rol pikërisht për të mundësuar që procesi të jetë i plot, i sakt, i drejt. Kjo është shenjë e funksionimit sistemit, jo dështimit. Dështim do të ishte nëse do të kalonin rastet pa analizë dhe pa... Pra, edhe 28 raste, vetëm fund. Po, mund të jenë 28 raste, nuk janë dështime, janë kthime për riverifikim, për plotësim. Nuk është se ka dështim, se nuk mund dështoje, se në thelb Ofeloja është e legjitimuar që ta konsiderojë si rast të dështuar, rast të dyshuar, rastin e cili do, i cili është subjekti i ligjit dhe pra, subjekti ka një goditje serioze ndaj. Kur thoni për verifikim do të thotë që nuk kanë kopsitur dosjet. Ta mbaroj. Çfarë do të thotë? Ka një goditje serioze ndaj i krimit apo është edhe herë? Edhe herë ta shpjegoj. Pra, formularët janë në mënyrë formale. Jo, në mënyrë formale nuk çohen, por ama mund të ketë raste që një formular i mungon diçka. Duhet të kemi parasysh që bëhet fjalë për një proces shumë voluminos. Dhe këtu bëhet fjalë për dokumentacion i cili nuk lejon asnjë cedim, asnjë presje që të jetë mangut apo tepër. Asnjë fakt që të jetë mangut apo tepër. Kështu që mund ndodhi dhe do të ndodhi dhe duhet të ndodhi që SPAK-u, i cili është një filtër përpara se çështja të mbrinë në dyert e gjykatës, ta bëjë këtë verifikim, këtë analizë, këtë skanim të punës policisë. Dhe nëse do të kthehemi mbrapsht, shumë mirë që kthehen. Nëse diku një punonjës i policisë ka harruar diçka, le ta plotësoj, nëse nuk ka dashur ta plotësoj diçka, duhet ta bëj. Pra këto janë është gjëja më normale dhe kështu do të ndodhi dhe unë e falenderoj SPAK-un, i cili i kushton vëmendjen e duhur dhe thellësinë e nevojshme të trajtimit të këtyre problemeve, por besoj që gjithçka është në hullinë e duhur, operacioni forca ligjit po vazhdon. Intensiteti i patjetër që po, sepse janë shumë më tepër raste që kanë kaluar tashmë testin e prokurorisë dhe testin e gjykatës. Dhe duhet të them që Covidi e pat reduktuar disi shpejtësinë e këtij operacioni, ndërkohë që tani operacioni e ka marrë shpejtësinë e tij të plot. Dhe në periudhën e vim do të vazhdojë të thellohet në të gjitha aspektet e në gjithë gjeografinë e vendit, në mënyrë që të arrihe ato rezultate dhe ato produktet të cilat shpresohen. Dekurajim i thell i krimit, largim i pasurisë nga duart kriminale, në mënyrë që të shkatrohet modeli i biznesit. Qëllimi i gjithë OFL-s është që në këtë vend ne të japim një mesazh qytetarëve të rive tanë që do themi nuk ka shans, nuk ka asnjë kuptim që të merrni me veprimtari kriminale, sepse edhe nëse mendja ju errësohet, syt ju errësohet dhe arrini që për një kohë të caktuar të vendosni një pasuri në rrugë paligjshme kriminale, është vetëm çështje kohe deri kur dikush ju tërkas nder dhe t'ua marr gjithë pasurinë dhe t'u shkatërrojë jo vetëm gjithatë atë investim kriminal, po t'ju shkatërrojë edhe të ardhmen. Kështu që është shumë e rëndësishme ky mesazh. Nuk vlen rruga kriminale. Duhet i kthehemi punës, të punojmë fort, të fitojmë aq sa mund të fitojmë, relativisht pak, ja të jetojmë me pak, po të jetojmë me nder. Nuk mund të vazhdojmë duke e ndërtuar jetën mbi projekte të pashpresë siç është krimi. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për të rritur. Dhe ky është mesazhi që duhet ta përcjellim dhe unë jam i bindur që ky mesazh do të përcjellet fort për arsye se përdit po sekuestrohen pasuri, të cilat dal nga dal do të konfiskohen dhe do të vijnë në përdorim në shërbim të publikut në mënyrë që të themi krimi nuk ia vlen. Si do të konfiskohen kur heqin sekuestrat? Po nuk heqin sekuestrat.
Për një pjesë konsiderueshme. Po, nëse është hequr, nëse është hequr, unë ju thash, janë kthyer për ri verifikim, jo se është hequr. Është janë për ri verifikim dhe është hequr sekuestro në kushtet e emergjencës, ndërkohë që sekuestro ka dy shina në cilat ndërtohet sekuestro, pra nuk ka heqje. Nëse ka një rast që është i paargumentuar nga ana policisë, shumë mirë që është hequr. Ne nuk duam në asnjë mënyrë nuk duam që të bijem atij që s'duhet të rënë. Për arsye se qëllimi është i bihet krimit, ti bihet atij që nuk e justifikon pasurinë. Mund të ketë njerëz që ja kanë, mund të ketë bërë një dënim, mund të ketë një pasuri të cilën nuk e ka vënë në rrugë kriminale, ka dhe tillë. Dhe sigurisht që kjo është gjë e shëndetshme dhe duhet ndodhi edhe kjo. Nuk kemi dalë të bëjmë gjuhë të shtrikash dhe të bëjmë reprezalje në Shqipëri, por ne duhet të garantojmë që pasuria e vënë në rrugë kriminale, pasuria e vënë përmes drogës, pasuria e vënë përmes shfrytëzimit të vajzave dhe grave shqiptare në rrugët e Evropës përmes prostitucionit. Pasuria e vënë përmes vrasjes qytetarëve shqiptar për e tjerë në radhë të mos gëzohet nga ata që janë autorët e këtyre krimeve. Faleminderit. Faleminderit. Mirëdita, jemi sot këtu në pikën kufitare të Hanit Hotit për të inspektuar funksionimin e saj në interes të shumë çështjeve. Spari jemi të prekuar për rifillimin e normalitetit në qarkullimin e qytetarëve të mallrave mes dy vendeve këtu në këtë pikë kalimit të kufirit. Konstatoj me kënaqësi që flukset po shkojnë drejt normalitetit, qoftë fluksi i qarkullimit të qytetarëve, po ashtu edhe fluksi i lëvizjes së mallrave. Është rasti ndoshta edhe për ta falendëruar qeverinë e Malit të Zi dhe Ministrinë e Brendshme dhe vetë Ministrin e Brendshëm të Malit të Zi për vendosjen e të njëjti standard në qarkullimin, pra në lirinë e qarkullimit dhe të lëvizjes së qytetarëve dhe të mallrave në këtë pikë. Është si thuash vendi i parë i cili e ka hapur plotësisht qarkullimin me ne dhe po ashtu ne me ta. Mbetet me rëndësi për forcat e policisë shtetit rritja e vëmendjes tashmë që shtohet fluksi i lëvizjes dhe është liruar tërësisht regjimi për të mbajtur në kontroll sigurinë. Sigurinë në kuptimin e kontrollit të migracionit të paligjshëm i cili me lirimin e lëvizjes fillon të rris fluksin dhe të rris edhe potencialin për rreziqet të caktuara. Ka filluar tashmë zbatimi një plan intensiv për kontrollin e këtij migracioni, por është vendi për ta përsëritur edhe një herë sot këtu nga Hani Hotit që kontrolli i migracionit paligjshëm mbetet një prekupim i lartë për Ministrinë e Brendshme, për Policinë e Shtetit, në mënyrë që të frenohen të gjitha rreziqet që lidhen me flukset e pakontrolluara. Duke filluar nga jugu, para ca ditësh kemi qenë në jug të Shqipërisë, në Kakavi, tashmë jemi në skajnë tjetër në Veri. Është detyrë e rëndësishme dhe herë përsërisë që policia e kufirit, policia në tërësi, të rrisë masat e kontrollit për të reduktuar çdo risk që lidhet me këtë migracion. Ndërkohë që me hapjen e dalë nga dalë të sezonit turistik, do shtohen shumë kërkesat ndaj policisë për të përforcuar shërbimet, pa penguar qarkullimin e lirë, përkundrazi duke e nxitur qarkullimin e lirë, por njëkohësisht duke kujdesur që qarkullimi i lirë mos kompromentoj në asnjë mënyrë lirinë e lëvizjes dhe cilësinë e sezonit turistik për të cilit ne shpresojmë që të marrim kompensimet e nevojshme pas një periudhe të gjatë izolimi dhe kufizimesh. Zoti Ministër, orët e fundit nëse një njërë ka plasur një skandal në Fushares, shefi i komisariatit policisë ati akuzot për përdhonimin e një 15 vjeçare dhe shërbimi çështjeve të brëndshme ka njoftuar largimin e tij nga detyra. Prej 2015-ës, ky kalvari gjatë denoncimesh të papranuara nga ana e strukturave të policisë shtetit, keni një koment për këtë? Komenti i parë është lidhur me saksinë e pyetjes tuaj, sepse bëhet shumë komente edhe ju përveç pyetjes. Sigurisht që është një ngjarje e cila ka marrë vëmendjen e menjëhershme të strukturave të Ministrisë Brendshme që dje në darkë është bërë ndalimi jo i shefit të komisariatit. Në fakt ne nuk kemi fare komisariat në Fushares, por është një post policie. Megjithatë kjo nuk ka rëndësi të madhe. Rëndësi ka fakti që është
pranuar një informacion mbi të cilin është vepruar shpejt për të marrë masat, për të goditur fort, madje ndoshta shumë fort këtë rast. Ne jemi shumë të vigjilent dhe shumë të gatshëm për të goditur me të gjithë forcën e ligjit, duke shkuar aty deri në skaj. Se në fakt sa i thon dishkosh ligjit deri në skaj kur sa i përket reagimit, është për të ardhur keq. Që konstatojmë që rojet, ata që janë caktuar për të ruajtur interesat e qytetarëve, jo rallë herë bëhen agresorë të tyre. Rasti për cilin flisti është krejt në trajtën fillestare, bëhet fjalë për një ngjarje të vitit 2015 e përpara, ku një vajzë është ka rënë pre e dhunës seksuale nga edukatorët e saj në shtëpinë e fëmijës në Shkodër, me sa jam informuar deri tani, por më vonë ka rënë pre edhe e një sjellje të ultë, pa dinjitet, kriminale dhe të papranueshme të një punonjësi policie i cili do të duhet që të mbrohet para ligjit. Ndoshta ka ardhur koha, mendojmë, për të rishikuar në thelb qasjen tonë në drejtim të mbrojtjes së viktimave të mundshme të dhunës seksuale, kryesisht të fëmijëve, të miturve, duke shtuar penalitetet në tërësi, por sidomos duhen shtuar shumë fishuar, quar në ekstrem penalitetet për kujdestaret, sepse me sa shohim dëmin dhe gjëmën në shpesh raste na ka ardhur prej atyre që janë prej rojeve, prej kujdestarve, prej atyre që zëvendësojnë prindrit. Dhe kjo është për të ardhur keq. Sigurisht që nuk është thjesht çështje e ligjit, nuk është çështje thjesht e masave penale, është një çështje sensibilizimi shoqëror. Ne na duhet të reflektojmë thellë si shoqëri për të distancuar ndaj këtyre rasteve, për të forcuar frontin e bashkëpunimit qytetar në mënyrë që kjo kategori personash që nuk e meritojnë ndoshta dhe emrin e njeriu të mund të kufizohet, të izolohet dhe të bëhet e padëmshme. Do ndryshuar filtrat e pritjes në polici, me qënë se nga 2015 në 2020 më flasim për 5 vite, kam këtu parasysh filtrat edhe të kontrolit të atyre që nuk i pranojnë tila denoncime. Po nuk mund t'ju them në gjë, sepse për rastin për që flasim, nuk besoj që kemi nga 15-18 metrë kemi pas në dinamik tjetër. Me gjithë dhe nemi thjesht kemi reaguar pas sinjalit parë, nuk i dim detajet, do duhet që të kërkojmë detaje dhe të marrim masat. Pa tjetër që do të marrim gjitha masat që janë nevojshme. E thashë edhe herë, ne duhet dhe do të marrim masat forta, sidomos ndaj atyre që kanë detyrën e shenjtë të kujdesin për këta njerëz. Sepse për fat keq e përsis, duket se shpesh herë rreziku vjen nga ata që janë të caktuar për të bërë rojen, për të bërë prindin, për të bërë kujdestarin. Ka vendonjë e vdekje? Nuk është një çështje e stër diskutuar, dënimi me vdekje në Shqipëri është i vdekur. Në kuptimin i vdekur dhe i pa kthyshëm, sepse nuk është ky mekanizmi. Mekanizmi është parandalimi, sensibilizimi, dënimi i merituar, po vdekja nuk është zgjidhje. Shtetin përgjithësi, shtetet në Europë kanë adoptuar prej kohësh formulën që shteti nuk kthehet në krye kriminali më të madh për të vrarë. Zoti ministri, janë rreth 89 raste abuzimesh, megjithatë tashmë janë thuajse të gjithë që janë të liruar nga burgu, me një rrezik potencial sepse janë disa gjëra të cilat nuk mund të kontrollohen, një persona të cilat kanë probleme të tilla sigurisht që mund të vazhdojnë. Ka një kontroll për këta persona? Qofshin adoleshentë, qofshin edhe. Ne po punojmë intensivisht këto ditë dhe këto orë që flasim për të zhvilluar një instrument të ri, i cili do të trajtoj këtë fenomen të dhunës, sidomos në familje dhe dhunës ndaj të miturve, për të gjetur rrugë të reja, duke besuar që ka nevojë për të zhvilluar instrumenta të rinj në këtë punë, duke ndërtuar struktura të cilat do të mund të bëjnë bashkë energjitë e shumë aktorëve, policisë, shkollës, shëndetësisë, institucioneve të kujdesit social, shoqërisë civile, të gjithë aktorëve shoqërorë, në mënyrë që kjo çështje të merret në kontroll më të fortë. Dhe besoj që shpejt do të kemi edhe zhvillime të reja këtë sa i përket krijimit të instrumenteve të rinj. Por ajo që ka rëndësi në thelb është krijimi i klimës së lirisë për denoncuar. Është shumë e rëndësishme që ne
ne të krijojmë liri për të denoncuar njerëzve. Dhe këtu gjej vend për të bërë thirrje edhe medias. Që ta mos ta cënojmë këtë lirinë e denoncimit për arsye se shpesh herë njerëzit i druhen denoncimit edhe për shkak të mediatizimit të gjërë të rasteve dhe shpesh herë viktimat e mundshme ose viktimat reale hezitojnë sepse i druhen fakti që gjithçka që do të flasin me këdo që do të flasin do të dalin në media dhe do të artikulohet 100 herë, 100 mijë herë e kështu me radhë. I kam ndjekur me trishtim këto ditë rastet njoftimet për ose lajmet e pafundme për një rast shfrytëzim prostitucioni diku në Shqipërinë qendrore ku në mënyrë të habitshme pasqyrohen të gjitha dialogjet e dosjes së prokurorisë në media me një precizion pervers nga herë do thosha të gjitha detajeve, të gjitha dialogjeve, të gjitha SMS-eve. E do të thoshe për ta mbyllur këtë pyetje se ndoshta nuk është kohë për të folur më gjatë për këtë. Është shumë e rëndësishme. Si e kanë me turnën e me një person.